Dhe le të kalojmë tani në një fazë ku me vërtet nuk do mund të flasim dot asnjë fjalë. Asnjë fjalë. Kjo është një moment nga këto që të lë pa fjalë, sepse është momenti që shpallim fituesin. Unë do doja realisht falenderoja të gjithë artistët, producentët, drejtorët e institucioneve të cilët erdhën, na nderuan me ardhin e tyre dhe në një sens janë ata që do të mbështesin këto talente pasi të dalin nga The Voice of Albania dhe uroj vërtet mbështetjen sepse janë të jashtëzakonshëm. Më thonë që Zarfi është gati, e presim në studio me një duar trokitje. Faleminderit Dina. Më pak. Fitues i edicionit të 6 të The Voice of Albania është Klinti! Klinti Çollaku, fiton të bërë! Shumë të mëndojtë cilë, kjo është ëndra më madhe jetës time dhe ta një polaritet. Të ndërë shumë Albanin, Gentin, gjithë tra njerët, kjo ka qenë eksperienca më e bukur jetës time. Nuk di qatë të fali, shumë të mëndojtë cilë. Klinti shpallat fitue si të vojtës e vëllbenja, Alban Urime. Lidja. Falenderit që gjë pjesë të vojtë. Shumë falem njerës. Si fillim duhet falneru Zotin për mundësit që më kalan. Ju, Rons, edhe tanë kja vetëm për babin. Të puth fort. Babi do ishte krenarë për ty. Falem njerë Lidia. Alban, se më rëshkasin këputët. Urime, fitue si edicionet i 6 dhe boj, si e ndjen vitë. Jam pa fundësisht i lumë dur vetëm për një arsye. Unë mendoj me zemër që dhe ne e dim që nuk ndodhë gjithmonë fatkesisht, po kësa radhe jo vetëm fitoj me i miri, po fitoj a i që do publiku të gjithë shkojnë në shpi të lumëtur. Yes, të gjithë shkojnë në shpi të lumëtur. Unë ju falenderoj të gjithve, juve që në ndoqët, mbi gjitha falenderoj të gjithë, pa përjashtim, nuk duha të hyllorës e emrave, të gjithë ata që kanë punuar në The Voice of Albania. Jam vërtet me fatë dhe i nderuar që kam punuar me ju. The Voice of Albania rikthehet me The Voice Kids së shpejti. Deri atëherë, natën e mirë, paqe fat. Unë jam Alban Skënderaj, për të tjera video nga The Voice of Albania, klikoni këtu. Unë dhe ti.